e kemi Exona Shala Kadiu, e cila është ekologe, e me të kemi me full ma shumë rreth Agjencionit për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës. Mirëmëngjesi, Exona. Mirëmëngjesi. Blerita vese të regoj që je një ekologe edhe paka shumë kjo kauza jote për mjedisin edhe për mbrojtjen e mjedisit, po besoj ka shfrymzu edhe prej profesionit, po ndoshta edhe prej maheret para se me i fillu ndoshta studimet e gjithë shka tjetër. Qysh ka qenë për ty kjo eksperiencë? Realisht, maheret para se me fillu studimet, ka qenë shumë sfiduse me pa gjendin, po nuk e kom shqyqu me atë synin kritikë, deri gjatë studimeve, deri sa i mora e disa informata bazike. Edhe më ndej gjatë studimeve, koncepti ekologës, ose kujtë që i këmë thonë ekologën mbrojtjen e mjedisit, nuk është kuptu që shduhet, ma shumë ka qenë në ndërlidhje me grumbullimin e mbeturinave, me punën në administratë, ose me në lloj tjetër të aktivizimit për mbrojtjen e mjedisit, po jo në instancat që është tash. Kuptohet që po flasim për një periudhë prej mbi 15 vite diferencë, kështu që lifestyle-i dhe botëkuptimet e tona tash për mjedisin kanë ndryshuar krahasim me atëherë. Po, evaluimi ose zhvillimi shoqëror ekonomik e këto, çasja në informata, trajnimet e ndryshme, ngritja kapaciteteve në nivel shteti, kuptohet që edhe neve na kanë lehtësu punën edhe që tash të kuptuarit e ekologjisë dhe mbrojtjes mjedisit kanë një nivel tjetër që është për çdo lavë datë. Exona, qysh është, sa është problematike që është jenë mbrojtje së mjedisit në vendin tonë? Është shumë problematike, për vetëmin faktët, për vetëmin arsye se kena qatë shumë probleme, sa që me diskutu për mjedisin në Kosovë, kishë me diri njësër edhe apet kishë diskutu edhe apet kishë pas informata për që ka me bisedu. Qështja e mbrojtjes mjedisit, po ashtu ka problematikë, se nuk nënkuptan vetëm aktivizmin, po nënkuptan edhe anën e njohurive legislative dhe anën e njohurive substanciale, delegimit të ankesave, të kërkesave, mënyrës avokimit, mënyrave tjera të ngritjes e vedijes, e që është një situatë ose është një qështje që është pak ma komplekse sësa veç grumbullimin beturinave, ose veç pastrimi, ose veç aktivitetet relevante që jenë të prekshme. Mrapa asaj, mrapa gjitha aktiviteti, ka një pun letrave që është pun shumë e lodhshme, shumë e mundimshme, edhe është pun e cila duhet delegohet në forma dura, në institucionit dura, nëse dënë me arritë sukses. Mirë po që Kosova e ka një rinit mirë edhe e ka një vullnet të pakten me të regu një loj kujdesi ma të shtuar të mjedisit. Kër jemi të rinia që thatë e ka një kujdes ma të shtuar, a jemi ndështë atu vedisu kështë një vedisim kolektiv, sa i përket mbrojtjes e mjedisit edhe rëndësis tashmë të mjedisit për jetën e gjithë se cilët? Në bazë, sidomos kohët e fundit, vitet e fundit, kur në ra me qenë aktivista në fushata që kanë qenë kundër hidrocentraleve, gurthyzve, mandej në fushatën për mbrojtjen e Badovsit, e kena pa që shoqënia në përgjithësi edhe në veçantiri njëa kanë mrit një nivel të informatave, kupto të bo edhe pak trend kjo puna e të qenurit i gjelbër, ose me qenë mbrojtje të mjedisit, e që kupto është në favorin e së cilit, se të regon një loj informate pak ma adekuate. Normal, ka nevoj për ma shumë trajnime, ma shumë informatat të sakta të rinis për gjendjen e Kosovës, ata kryesisht mungojnë në qëtë aspekt, dhe më thonë mungën një farë vedisimi në nivel vendi. Për ndryshe, besoj që gjithë i risët e din pëse nuk duhet me gjujnë veturina, e din pëse duhet me mbrojt mjedisim, më kujdes për ujen, edhe qka i duhet është një shtytje edhe një mekanizëm institucional edhe një infrastruktur që ajme mri me implementu qatë vedijet vetër. Exona, në kuadër të Agjencionit për mbrojtjen e mjedisit, përveç kretë këtyre aktiviteteve që merrni pjesë dhe që i organizoni, bëni hulumtime edhe që dilni në statistika. Sa është e vështirë ndoshta ose sfiduese për juve me i arrit kretë këto? Puna jem në Agjencionin për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës është me facilitu edhe me ndihmu Kosovës me raportu në Agjencionin Evropian të mjedisit. Kosova, së bashku me shtetet e Balkanit, është nënshkruse marveshjes për raportim,
që në nënkuptojnë edhe pse nuk jena pjesë e agjensionit evropian si shtetë nën shkruz, po mëndaj e bashkimit evropian, Kosova obligohet shkakuin marveshjes ndër shtetërore, po mëndaj me agjensionin evropian edhe shteti Kosovës, që të bëj raportimet për gjendjen e mjedisit në vend. Se cili në punës ose punëtori i agjensionit të mbrojtjes së mjedisit e ka detyrën e vetë dhe ka përgjegjësinë e vetë. Të fillu prej institutit i cili bën grumbullimin e dhënave, mandej agjensioni që bën filtrimin, përpunimin edhe raportimin e dhënave, se cili e ka detyrat, ndërkaq përgjegjësia e mësh që mi fasilitu, se cili me ngrit kapacitetet e vendit me ndihmu në procesin e raportimit. Kuptohet që raportimi në Agjencian Evropian ka kritere, ka kushte dhe i ka disa standardet e cilat edhe na si shtetë obligohemi që ti përmbushim në mënyrë që dhënat të cilat dalin prej nivelit të shtetit të jenë të sakta edhe të jenë të dhëna aktuale të gjendjes së mjedisit. E përmendëm Agjencionin Evropian të mjedisit, edhe that që ka edhe shumë kritere që duhet me i plotësu, edhe dim që juni jemi rangu si për një raportim të duhur, sakt. Sa është ndoshta në qëfar ndjenja ose qëfar lumëturie ju sjell juve kjo, kur ndoshta krejt mundi atyre aktiviteteve edhe gjitha që i bëni gjatë një kohë, me marë ndoshta një shpërblem ose një përgjigje të tillë? Realisht ka qenë shumë e mirë, edhe shumë e mirë së ardhur, kuptohet një lloj informate që e vlerësën punën e agjensionit, sepse në disa situata nuk është që vlerësohet shumë puna e raportimit në Kosovë, nuk është që ka në i vlerësim adekuat qoftë brenda institucionale dhe jashtë, konsiderohet si një punë e cila është shablënë, që realisht duhet çdo vit që ato dhëna të përditësohen, të grumbullohen, e përsëri të përpunohen. Në rrjetin AJONET, ku raportohen në Agjencionin Evropian, Kosova është rangusi e para, për herë të parë ka plotësuar 100% kushtet edhe kriteret e raportimit, që nënkupton aty janë 7 standardet e raportimit, që nënkupton raportin në kohë, raportin në formën e duhur, ka pas bashkëpunim, ka pas ngritje të kapaciteteve, edhe që të dhënat kanë qenë të sakta. Tash në bazë të kësaj, me qenë se është përmbush 100% kriteri, atër edhe rangimi Kosovës si vendi i parë, kuptohet, ka qenë një lloj lehtësime dhe një kurajë më e madhe që më mujt me vazhdu më tutje. Egzona, sa arrini ju me e analizu terenin në përqytete në kuadër, kuptohet të krejtë kësaj punës mjedisit? Personat adekuat, për arsye se tash puna e raportimit du me qenë se cili person i mirë informume dhe i përgaditun profesionalisht për mbledhje dhe dhënave. Tash, instituti kryesisht, i ka instituti hidrometeorologjik, e ka përgjegjësinë e grumbullimit të dhënave nga tereni, qoftë ato për cilësinë e ajrit, më anë të stacioneve, qoftë ato për cilësinë e tokës, apo të ujrave, edhe pastaj cilësinë dhe sasinë e ujrave. Pastaj, këto dhëna vinë tek agjensioni si formë e grumbullume pa filtrume, nëse mund dhe me thonë, edhe mandej puna brenda agjensionit është që aty përpunohen, korrigjohen, standardizohen, edhe pastaj raportohen prej, dhe më thonë, shka një kategori e personave të cilët miren me këtë punë, dhe në nivelin përfundimtar ku ai raport del prej Kosovës. Në mënyrë që gabimet të evitohen, i krijohet një farloj vështrimi, një mekanizm vështrus, edhe një analiz e holseshme, mirë po që pastaj pashtu edhe prej ekipës Agjencionit Evropian, këto të dhëna edhe njëherë korrigjohen, shikohen nëse ka pas ndë një korelacion jo adekuat, ose nëse ka pas ndë një gabim teknik eventualisht, e mandej në rastet të tila, atëherë personat përgjegjës ose ekipa përgjegjëse, sepse Agjencionit Evropian është ndërtum në ekipa të caktume për raportime, ekipa përgjegjëse presupozoj e ujrave fton Agjencionin e Kosovës në një bashkëbisedim për me qartësu në rastet caktuar kur ka ndonjë parregullsi ose jo informata adekuate në raportim, edhe në momentin kur këto dhëna konfigurohen që ose ka qenë nga bim eventual ose kanë qenë ndonjë informate pa destinu më mirë, atëherë me antë kësaj procedure shkojnë komunikimet edhe dhere në fund sot të sqarohet që kjo raportim është i gatshëm për të publikuar.
Edim, e gëzona që prej fillimit vitit keni pas aktivitetet shumë ta që u kam përcjell gjatë këtyre muajve. Cilat janë ndoshta ato aktivitetet e fundit që i keni bo edhe aktivitetet e rradhës që kanë me ju përcjell? Agjensioni realisht kohët e fundit ka fillu që ta shpërndaj më shumë informatat mbi punën e vetë që e bënë. Kuptohet të e rritë gjithmonë atë rëndësin e raportimeve adekuate, si dhe rëndësin e shpërndarjes informatave deri tek qytetarët. Është gjithmonë një nevojë që jo vetëm informatat të jenë në formë digitale, po të shpërndahen edhe në për shkolla. Kjo ka ndodhë gjatë muajit kalum, po ashtu edhe janë vizitu dikon mbi 30 shkolla, ku kemë tentu me kolegët tanë që të shpërndajmë informatën se cilat janë raportet e Kosovës, si bëhet se kuptohet që gjenerata të reja është pak e vështirë me kuptu mënyrën e raportimit, si dhe kohët e fundit, po mënoj ditët e fundit, jemi pjesë edhe të aktiviteteve promovuse të mbrojtjes së biodiversitetit, apo ditës së tokës, apo ditave të tjera të shënuara të mjedisit, në bashkëpunim me ministrinë, edhe kuptohet gjithmonë në bashkëpunim edhe me shoqërinë civile edhe me aktivistët e tjerë që me promovu sa më shumë punën që bëhet, po edhe rëndësinë e raporteve të sakta që prodhohen në agjencian. Ekzona tash me të pytë rrët kësaj pjesës juve që të sakët në fillim që edhe prej trive, kemi interesim të është ma shumë sa i përket kësaj pjesës pastrimit, po a kemi interesim të është me u antarësu edhe me u bo pjesë e agjencionit që me u marë me këtë punë gjithë të detë, jo ndështë a veç në ditën botërore të tokës? Po, realisht të rritë janë kanë shprej interesim në pjesëmarje në aktivitetin. Tash, pjesëmarja dhe përfshirja dalojnë, këto është pjesa tjetër e sfidës që kisha shumë me qujtë, ku të rritë hezitojnë që të përfshihen deri në nivel të kënaqshëm. Kuptohet ka një interesim shumë të madhë, është ma interesante për ta që të marrin pjesë në aktivitetet që janë të prekshme, në aktivitetet natyres, mandej në lojet e biodiversitetit, në diskutimet ndryshme, në kur vjen punat e raportet edhe tek pjesa e punës në zyre, normal që si gjdo i ri edhe si gjdo individ që është të ikë kësaj pune edhe të rritë të anë ka një loj hezitimi. Puna për mbrojtjen e mjedisit e cika edhe ma heret edhe tash nuk është orientume vetëm e një lëmi, është pun ose angazhim shumë dimenzional, kështë që të rritë mundën fillimisht me fillu një lëj të ngritjet kapaciteteve të veta, me marrë një përvojnë për organizata shëshi civile, në për trajnimet ndryshme, në për universitet, edhe mi zhvillu disa aftësit të buta, që mandej me kryu një lëj baze që me arë në institucione dhe që me jep kontributër e tyre brenda. Ekzona, na po të falenderojmë shumë për këta minuta që ka dhatë edhe mesajë shumë të mira, po edhe informata rreth mbrojtjes edhe punës tjuje, aktiviteteve që jeni të i bo pandal gjatë këtyre muajve, e që po vazhdoni me i bo edhe më tutje. Falenderit shumë për kohën. Falenderit edhe juve për hapsiren edhe për kohën që i kushtoni mjedisit. Falenderit.